Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrin, përshëndetje të dashur miq që ja ku po ndajmë letrën e radhës. Sot do të ndaj një letër tepër të dhimbshme. Do ju kisha lutur që ta dëgjoni sepse është një tmerr i vërtetë. Këtë letër e ka shkruar nëna e një jetimit, e cila e ka rritur djalin e saj me shumë sakrifica, por në fund djali i ka dalur mosmirnjohës. Dhe unë mendoj që ne në këtë ditë luftojmë që të jemi sa më shumë mosmirnjohës e jo mirënjohës. Biri im, po të shkruaj sot, jo sepse kam shpresë se do të më përgjigjesh. Po të shkruaj sepse kjo lloj dhimbje nuk më nxë më brenda kraharorit tim. Sot shtëpia është e heshtur. Aq e heshtur sa dëgjohet rrahja e mjekuar e zemrës time, që po rret çdo ditë edhe më dobët. Çdo hap që dëgjohet në rrugë më bën të kthej kokën nga dera. Çdo zile më dridh shpirtin, por nuk je kur ti. Ti sot ke jetën tënde, ke botën tënde, ku për mua nuk ka më vend. Por a e mban mend biri im se kush ishte bota jote përpara se të bëhesh e ky që je sot? Kur babai yt të ndroi jetë dhe të la jetim, ti ishe ende foshnjë që nuk njihte as emrin e tij. Atë ditë bota u përmbys mbi shpinën time. Të gjithë më thoshin, je e re, rindërto jetën, por unë shikoja sytë e tu të pafajshëm dhe thoja, unë kam vetëm një jetë, dhe ajo i përket djalit tim. A e din sa herë kam fjetur me stomakun bosh, vetëm që ty të mos të mungonte as edhe një kafshat. A e din sa herë kam ecur në për të ftohtë e në përshi, me këpucë të grisura, që ti të kishe xhaketën më të ngrohtë në shkollë. Kam punuar ditë edhe natë. Kam fshirë dysheme të huaja, kam larë rrobat të tjerëve, kam gëlltitur lot, fryerje dhe lodhje. Kur duar të më rrithnin gjak nga puna e rëndë, unë i fshihja pas shpine që të mos t'i shihje e të mos të mërziteshe. Kur kthesha në shtëpi e këputur nga gjumi, ulesha pranë krevatit tënd dhe të shikoja duke fjetur. Çdo lodhje më ikte. Thosha me vete, le të vuaj unë. Mjafton që i mbirë të rritet i lumtur dhe të bëhet burr. Dhe ti u rrite. Ti u bëre ai burr që unë ndroja. Studiove, arrite sukses, tu hapën dyert edhe rrugët e botës. Ditën kur more diplomën, unë qava aq shumë sa s'mu than lotët. Ndjeva se ja dola, ndjeva se çdo sakrificë, çdo natë pa gjumë dhe çdo rruth në fytyrën time kishte vlerë. Por bashkë me suksesin tënd, nisi të rritej edhe diçka tjetër. Distanca mes nesh. Në fillim ishin telefonat që ralloheshin, jam i zënën, po punoj. Pastaj u bën javë pa të dëgjuar zërin dhe sot u bën muaj, u bën vite që ti nuk e dia jam gjallë apo jam e vdekur. Sot ty të vjen turp nga unë. Ty të vjen turp nga këto duar të reshkura që të kanë ushqyer. Të vjen turp nga kjo nën plak me rroba të thjeshta, që nuk përshtatet me jetën tënde luksoze dhe shoqërinë tënde të lartë. Më ktheve shpinën në momentin kur unë nuk kam më fuqinë të eci. Më mbylle derën e jetës tënde, duke harruar se jetën tënde e ndërtova unë me gjakun dhe rinin time të humbur. Nuk po të kërkoj para, birim, nuk po të kërkoj as pallate as makina. Një nëne nuk i duen këto, unë kisha nevojë vetëm për një si e nën. Kisha nevojë të të shihja, të të prekja flokët si atëherë kur ishe i vogël dhe trëmbeshe nga bubullimat. Njerëzit më pyesin për ty në rrugë. Si e ke djalin?
e unë gënjej me lotët në sy. Mirë është I zënë me punë, më ringarkon gjithmonë. Gënjej sepse nuk dua që askush të gjykoj, të mbroj përsëri ashtu siç të mbroja kur ishe jetim dhe s'kisha askënd. Nuk e di edhe sa kohë më kanë mbetur mbi këtë tokë, syt po më lirojnë nga drita dhe trupi po më lëshon. Por dua të të them diçka. Edhe pse më ke thyer zemrën në mijëra thërime, edhe pse më ke lënë të vetme në haresë, unë përsëri nuk të mallkoj dot. Sepse një nën nuk e mallkon dot mishin e vet, fëmijën që e ka mbajtur në gji. Unë të bekoj birim, të bekoj që të kesh shëndet, të kesh sukses dhe të jesh I lumtur. Por të lutem vetëm një gjë nga Zoti. Nëse një ditë bëhesh me fëmijë, mos provo kur dhimbjen që po më shkakton mua sot. Mos e provo kur se si është të rrisësh dritën e syve të tu dhe ai të të kthej botën e errësirë. Nëse një ditë kujtohesh për mua edhe vjen te kjo shtëpi e vjetër por nuk më gjen më gjallë, mos qaj mbi varin tim. Lotët e tu nuk më duen atëherë. Më duheshe tani sa jam gjallë. Lam të mirë birim, nga nëna jote që të deshti më shumë se veten. Në fakt kjo është një letër që më ka mbritur nga një nën, e cila e ka rritur djalin e saj jetim pas vdekjes së burrit, ka sakrifikuar, është munduar, ka lënë gjithçka vetëm e vetëm që ta shikon djalin të lumtur. Ta shikon djalin e saj me të gjitha të mirat. Dhe për ironi të fatit, çfarë I ka bërë djali? Djali e ka lënë në rrugë, djali nuk interesohet për nënën, djali nuk mendon që ka një nën. Ore, edhe sa do të shkojnë këto budallalliqe? Edhe sa këto nëna do të mbeten të vetme, edhe sa këto nëna do të qajnë në letra, edhe sa këto nëna do shkruajnë me shpirtin e tyre të fundit, vetëm e vetëm për fëmijët dhe lumturinë e tyre. Kjo gjë mua më dhëmb edhe më dhëmb shumë. Sa duhet të duroj nëna shqiptare për ta marrë atë dashurinë e djalit të saj. Dashurinë që djali e ka detyrim t'ja jep. Detyrimi është kjo. Unë uroj me zemër që të merrni vete njeriu si të ri, të kuptoni që nëna është e shenjtë, të kuptoni që nëna është heroinë. Jo nënën ta hudhni, jo nënën ta lini të vetme, jo nënën ta degradoni, sepse nëna është bekim në këtë botë, nëna është bekim në këtë jetë, dhe lum kush e ka nënën, lum kush e shijon nënën, dhe lum kush jeton me nënën. Duajni nënat, respektoni nënat, se nënat janë xhevahir I çmuar në këtë dynja. S'ka më bukur se sa të jesh pranë nënës tënde. S'ka më bukur. Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrim, përshëndetje të dashur miq, ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin për të ndarë letrën e radhës. Këtë herë do të ndaj një letër shumë të dhimbshme, një letër të shkruar nga një motër drejtuar vllaut të saj, për shkatërimin që I ka ndodhur kësaj familje, një nuse që në fakt nuk e do kunatën dhe një nuse që e shikon kunatën të tepërt. I dashur vëllau im, po ta shkruaj këtë letrën me zemrën copë copë. Nuk e di nëse do ta lexosh deri në fund, por unë nuk mund ta mbaj më këtë dhimbje brenda vetes. Kam shumë kohë që hesht, kam shumë kohë që qaj fshehur azi, vetëm që të mos të bëhem një barë për ty. Më kujtohet kur ne ishim të vegjël, nuk kishim shumë pasuri, por kishim njëri tjetrin. Ti më mbroje në çdo hap, kur dikush më ngacmonte, ishe I pari që më dilje në krah. Më thoshe gjithmonë, sa të jem unë gjallë, askush nuk mund të bëj ti keq. Sot je gjallë, por më duket sikur unë ty të kam humbur. Nuk je larg vetëm me kilometra. Je larg me zemër dhe kjo më dhëm më shumë se çdo largësi. Nuk dua realisht të fajsoj askënd. Nuk dua të them se dikush është I keq e dikush në këtë mes është I mirë.
Por e vërteta është se që kur ti u martove, gjithçka në familjen tonë ndryshoi. Nusja jote nuk më pranoi kur si motër. Dhe realisht, nuk po e kuptoj pse. Nuk i bëra kur keq. Nuk i fola me fjalë të rënda. Nuk i hyra në jetën tuaj. Përkundrazi, e respektova dhe e trajtova si motrën që në thelb nuk e pata. Por ajo gjithmonë më shikonte me ftohtësi. Çdo vizitë e imja dukej sikur motrën në thelb e bezdiste. Çdo telefonat ishte një arsye për debat. Dhe dal nga dal, fillove të më telefonoje shumë më rrallë. Pastaj nuk më telefonoje fare. Kur të merja unë, gjithmonë kishe nxitim. Flasi më vonë, jam i zënë, nuk mundem tani. Dhe ajo më vonë të flasim nuk erdhi më kurrë. Më dhëm fakti që nuk e kuptove sa shumë po largoheshe nga familja jo. Nëna priste me orë të tëra një telefonat, baba i bënte sikur nuk i interesonte, por çdo mbrëmje pyeste në heshtje nëse ti kishe marrë, nëse ti kishe thirrur. Edhe unë prisja një mesazh, një urim, një si e motër, por heshtja jote ishte përgjigja më e rëndë. Nuk e di se çfarë të kanë thënë për mua, nuk e di se çfarë ke dëgjuar, por një gjë ta them me zemër dhe me dorën në zemër. Unë nuk kam folur kur keq për ty, por as edhe për gruan tënde. Kam mbajtur kokën ulur vetëm që ti të ishe i lumtur. Edhe kur njerëzit më pyesnin pse nuk vini më bashk, unë buzëqeshja dhe thosha se je i zënë me jetën tënde. Gënjeja për të mbrojtur emrin tënd, sepse në thelb je vëllau im. Gjaku nuk ndryshon, por zemra ime është lodhur, tashmë duke pritur. Nuk e di nëse e kupton se sa herë kam qarë e sa herë kam parë fotografitë tona të fëmijërisë dhe kam pyetur veten ku humbja ai vëllai që më mbante dorën, ku shkoi. Nuk dua të ndaj nga askush. Gruaja jote është zgjedhja jote dhe duhet ta respektosh atë zgjedhje. Por askush nuk duhet të kërkojë të heqësh dorë nga motra, nga nëna apo nga babai. Familja nuk është garë, dashuria nuk ndahet në pjesë, ka vend për të gjithë ne. Nëse dikush të detyron të zgjedhësh mes gruas dhe familjes, atëherë po të merr një pjesë të shpirtit. Unë nuk dua asnjë gjë nga ty, as para, as dhurata, as ndihmë. Dua vetëm të kem vëllan tim. Dua të të shoh një ditë të trokasësh në derën time dhe të më thuash, motër, më ke munguar. Besom do të përqafoja pa të kërkuar kur llogari. Sepse zemra e motrës fal. Gjithmonë fal. Ndoshta një ditë edhe ti do ta kuptosh se vitet ikin shpejt. Prindërit plaken, fëmijët rriten dhe koha nuk pret askënd. Mos lejo që pendimi të vi kur të jetë vonë. Mos lejo që një ditë të qëndrosh para një fotografie familjare edhe të thuash si kur ta të kisha telefonuar edhe një herë. Jeta është shumë e shkurtër vëlla për krenari. Nëse kam bërë ndonjë gabim pa e kuptuar, të kërkoj falje nga zemra.
por nëse nuk kam bërë asgjë atëherë të lutem mos më dëno me heshtje. Unë do t'jem gjithmonë motra jote, edhe nëse nuk më hap derën, edhe nëse nuk më telefonon, edhe nëse nuk më fton në gëzimet e tua. Do të lutem gjithmonë për ty. Të uroj gjithmonë shëndet dhe jetë, sepse kështu bën një motër. Në fund të kësaj letre dua të them vetëm një gjë. Nëse një ditë zemra jote të thotë të më kërkosh, mos ki frikë. Nuk do të gjesh zemërim tek unë. Do gjesh vetëm lotë, gëzimi dhe një përqafim që unë personalisht e kam pritur prej vitesh. Mos haro kur. Mund të ndahen rrugët, mund të ndryshojnë njerëzit, por gjaku dhe dashuria e një motre për vëllan nuk shuhen kur. Me mall, me lot edhe shpresë, motra jote. Në fakt, mua më vjen shumë keq që lexoj letra të tilla, sepse janë letra goxha të dhimbshme, shkatrimet familjare nuk i preferoj, i urrej, por uroj me zemër që kjo nuse të bindet dhe të kuptoj që atë vllaun se ka marrë nga jetimorja.